Kosovo Specialist Chambers. Dhomat e specializuara të Kosovës bisedojnë me qytetarë në të gjithë Kosovën për gjyqjet që zhvillohen në Hag dhe u përgjigjen pyetjeve të tyre. Pyetje të tilla si kjo: çfarë mund të bëjnë dhomat e specializuara ndaj përpjekjeve për të friksuar ose ndikuar dëshmitarët? Nëse viktimat dhe dëshmitarët kanë frikë të tregojnë historitë e tyre në gjykatë, atëherë bëhet më e vështirë të zbardhet e vërteta për atë që ka ndodhur. Për këtë arsye, Kosova dhe BE-ja ranë dakord që disa gjykime për krime lufte të zhvillohen jashtë Kosovës. Kjo i mundëson gjykatës të mbrojë më mirë dëshmitarët dhe viktimat, në mënyrë që ata të tregojnë dëshmitë e tyre pa frikë. Në Kosovë, ashtu si në demokracitë e tjera, të përpiqesh të pengosh një viktim ose dëshmitar të tregojë dëshminë e vet përmes kërcënimit ose me premtime për shpërblim është një vepër e jashtëligjshme. Është gjithashtu e jashtëligjshme ti kërkosh një dëshmitari të gënjejë në gjykatë ose të ndryshojë deklaratën e tij. Personat që shkelin këto ligje mund të gjykohen dhe dënohen nga dhomat e specializuara. Deri më tani, 5 persona janë shpallur fajtor ose kanë pranuar fajsim për friksim të dëshmitarëve. Ata janë dënuar me burg për këto krime. 5 të tjerë janë të akuzuar për përpjekje të paligjshme për të ndikuar në dëshminë e dëshmitarëve. Mbrojtja dhe mbështetja për dëshmitarët është me shumë përparësi në dhomat e specializuara. Dëshmitarët mbrohen para, gjatë dhe pas dëshmisë së tyre. Gjykata mund të mbajë përgjegjës çdo person që përpiqet të ndërhyjë në dëshminë e një dëshmitari.